Automaster. Albatrans, një linjë moderne autobusësh për një udhëtim të qartë në destinacionin tuaj në Greqi. Një flotë që ofron një shërbim transporti cilësor, të sigurt dhe ju bën të ndiheni komod. Albatrans është kompania e parë e certifikuar për menaxhimin e cilësisë, si dhe një respektuese normave për ruajtjen e ambientit. Në funksion të qytetarëve, Albatrans tashmë ka vënë çdo ditë 10 orare të ndryshme nisjesh nga Shqipëria. Kufijt kalohen me Albatrans. Ola 1. Mbretëri emrosh, ne mbajmë kurorën shqiptare. Argjendari Piro. Venturis Ferris, komoditeti juaj në udhtim që prej 17 vjetësh. Në çdo ambient do të ndjeni të përkëdhelur dhe të qetë. Udhëtimi me anijet tona është një kënaqësi më vete për ju dhe familjen tuaj. Shijoni çdo moment dhe udhëtimi nga dursi në bari do të jetë një ditë e këndshme që do doni ta përsërisni gjithmonë. Për rezervime dhe oferta vizitoni websajtin ton venturisferris.com ose kontaktoni me agjentët tan. Venturis Ferris. Paguani më pak, udhëtoni më mirë. Ëndrat. The Miss Globe 2016 mbështetet nga Automaster, Fafa Resort, Alpet, Ola 1, Argjendari Piro, Albatrans, sponsor të tjerë,